Avokati i Poplit ka zbuluar dhe një fakt tjetër të rëndë nga sjellja prej bande e policisë Tiranës me qytetarët e Dibrës. Bazuar në dokumenta dhe dëshmi të pakundërshtueshme, oficerët e policisë gjyqësore nën urdhrat e Sandër Lleshit kanë mashtruar për kohën e arrestimit të qytetarëve për të mbuluar shkeljen flagrante të ligjit dhe të drejtave të njeriut. Policët dhe drejtuesit e inkriminuar të policisë të kapur me zojë figurë në dosje 184 të vjedhës së votës në Dibër, në vend që të jenë pas hekore apo të larguar nga detyra, janë graduar nga qeveria e Tiranës dhe kanë patur licencë nga qeveria për të dhunuar dhe terrorizuar popullin e Dibrës. Partia Demokratike siguron çdo qytetar se shkelësit e ligjit, ata që kanë guxuar të ngrenë dorën dhe të përkëmbin dinjitetin e qytetarëve, vetëm se ata kërkojnë të drejtat e tyre kushtetuese, do të përgjigjen para drejtësisë. Ne nuk harrojmë. Ligji ka për të vepruar me shpresë më të madhe ndaj banditëve me dhe pa uniformën e Dibër dhe të gjithë Shqipërinë. Ju faleminderit.